për fillimisht a rezulton në të dhënat tuaja shëndetësi Alma Arrazi si paciente që është trajtuar për shëndetin mendor? Atëherë interesimi të publikut dhe mediave në veçantë ti këto ditë e fundit për ngjarjen tragjike të Shkodrës, jam kam një prononcim të përsëritur, është disa të herë që prononcohem, që me kalimin e kohës kanë dalë të dhëna të plotësuese ku në kanë bënë dije që ne kemi pasur kontakte me të në vite përpara, dhe kam konfirmuar që ajo nuk ka qenë një paciente kronike me probleme madhore shëndetit mendor. Me komunikim me familjarët, me disa dhëna që më japin ata, tregon që para disa vitesh është ka marrë një shërbim tek unë. Nuk e di çfarë kushtesh private apo për paktën tuk e ne, ka marrë një shërbim me një terapi për një qërgullim të humorit në ankë, e cila në ndodhë gjithë ditë ne në punën tonë, në përditshmërinë tonë. Pra, konfirmoj edhe një herë para jush që ajo nuk ka qenë një pacient me problem madhor psikiatrik, sepse po të ishte e tillë, dhe të ishte e ndjekur, jo vetëm nga ne, po edhe nga gjithë faktorët e tjerë që merren me tratimin e smundjeve psikiatrike. Do të kishte një kartel me mjekun e familjes minimalisht për të përfituar rimbursim mjekimi, për të përfituar gjitha përfitimet ligjore që i kërkon një pacient. Kështu që ajo ka qenë, ka marrë një shërbim siç marrin një pjesë mirë e publikut për një problem të caktuar që mund të kenë një ankth, një pagjumsi, një dhimbje koke kronike etj. Etj. Pra e konfirmoj edhe një herë dhe përsis, nuk ka qenë një paciente kronike me probleme madhore psikiatrike. Doktor, edhe ju tha që nuk ka qenë një paciente kronike, por në gjithë të vite që jeni ju këto profesion, a ka patur raste ku ndonë se nuk kanë probleme madhore pacientët të shfaqin do të krizat, momentit apo që shkojnë dherën të vendime të rënda, do të se nuk janë kronike? Pa tjetë që ka zhvillime gjithmonë pa pritura, por dy vjetë për para që kam bërë një kontakt me pacientën, nuk e di në prezencët të familjarëve të saj, nuk di se si mund këtë zhvillu pasaj problemet e saj, edhe shëndetësore dhe psikologjike, sociale, tjere tjere. Por në përgjithësi, gjërat edhe mund të evolojnë, por pak e nuk janë të konfirmuar, nuk janë konfirmuar nga shërbimet specializuara. Dhe këtë s'mund të konfirmojmë se ajo sot ka pas një problem, në kote fund, ka pas një problem të caktuar që e ka quar dhe të asaj ati vendimi ekstrem. Pak nga dhanat me familjarët, se nuk e mbaja me anë, vetëm se e kujtuja si fëtyrë. Nga dhanat nga familjarët, dhe që e kam shqyqruhët, një familjarë i veti dhe diku nga 2022 nuk e mbaj me anë qëfar periude. A ka një recetë të quar nga ju dhe letimi qëfar loj mjekime? Me siguri që ka një recetë, mund këtë që edhe dy recetë dhe tre recetë, mund këtë vazhdu mjekimin vetë në përmjet komunikimit në farmaci dhe tje e tje, por jemi sigur që mjekimin që ka patur nuk ka qenë i karakterit të një smushmërie kronike. Por mjekimi ka qenë i një karakterit, sepse faktikisht të gjitha problemet që ne trajtojmë, minimalisht i trajtojmë mbi 3 muaj. Pra edhe një qëllim ankthi lehtë, nuk mund, po që se marim, e shkrym një recet, po që se ne nuk e mjekojmë mbi 3 muaj, s'ke bëku gja. Po kjo nuk e bënd smur një kronik. Kalon një periud të caktua kohë, rehabilitohet nga gjitha të simptomat që ka, vazhdo një jetë normale. Ta njës vazhdo një jetë normale, edhe ma të simptomash. Pra me gjithë se një person mund të jetë anksios, me luhatit humorit, me një pajgjumësi, këte nuk e bën të pa aftë për të mendu, apo për me dëmtu funksionimin e saj në punë, familjen, qëqëri e kuda.